shkollë, ama realisht, përveç që është punë fizike, është edhe shumë psiqike. Edhe këto të na e thojnë, hajtë se ti je frizirk e ki zanat, ama realisht është profesion i ronë, sidomos kur ki të bëj me njerëz që janë fizikisht. Unë edhe Nuria veç e di me femna është edhe shumë azor më marë, ato as vetë nuk e din që Se dojnë je ma ka një herë. komplekse femna gjithmonë. Edhe është këgja profesion i zorshëm, përveç është çka që gjykum, unë e gjithë jam konë edhe shumë e gjykume se e re, edhe kur je ma e re, as nuk ta besojnë punën, as menojnë që ti nuk din kur gja, a realisht unë jam vajzë që kur jam konë shkollë të mesme, kom vazhdu me punu me qitë profesion, se e kom dash, diqysh, kjo vjen shpirtnesht, nuk është që vjen, po du me shku me kry një shkollë, po veç e vren që e ki talent, edhe dën diçka me ambicie, përveç që është punë fizike, ka të bëj me kreativitet, me pasion, i ka shumë sanet përbashkëta, për më konë një frizerke, ose grimere, ose përthoj.